Që drejtë sa bad. A i ndodh ti ka ndodhur ndonjëherë nga ju kjo që po më ndodh mua. Shiko këtu valla. Shiko çiko valla. Are, ktheu dhe ti. Ere, patë çuna. Po taka brend. Por e si është e mundra taka? Ndodhin. Po të njëra je i ftuar te familje ime të shtunën. Ku ka ftuar te familja i pëlqej shumë. Sa faj kam unë Allah. Kështu që unë do bëj letrat, do bëj letrat, unë do iki Brazil, do rina një 20 ditë anë ju do vi prapë Kolumbi pastaj. Do iki Bolivi, Brazil. Tranquilo, tranquilo, mo. Ik vlla ti je i pafajsë, bravo. Ore pa pse se e merë kjo vlla. Ere, scusa, ma perché non prende? Aiutami un attimo. Perché non prende il ticket? Ah, está en reserva. Ah. Metti un'altra, no problem, mettiamo qui. Aqui. Che mi serve per denaro, ritirare denaro. Sì, e fai altro ticket aqui. Collect ticket. Ora altro aqui. Muchas gracias. Bueno, signora. O çuna! Që të marrë lek, se mora ticket se. Grazie, signor. Vetëm mu lejohem kazino me video, asnjë tjetër. Ta dini. Keni parë në një ju të lejohet kazino me video? De la ruleta. Signora, mi dai 2,40 che perdo l'aereo, il bus. Per favor. Po dhe kjo tani e gjeti kjo valla. Qa haram thot, kur ne të marrë lek se s'kam leka, i thot haram. Era me marrë leka, shok. Me marrë lek. Se nuk paguan taksa si në bank kazino, ta dini, mësojeni. Realizando una apuesta de 10.000. Vuélvete un ganador, acércate ahora mismo y el área de deportes. Ore pa amane se. Po kjo tani e gjeti kjo valla. Ella la vende de Jare me video unë kazino, ja vetëm unë. Ha, e gjeni dot ju? Si ka mundësi që mua më lënë? Ja, unë me telefon me video. Si se më na bllokon, o, no më. Si se më na bllokon, o, no më. Më na bllokohet Allah. Scusa. Ah, s'na folli belaja Allah, tani e gjithë. Po çuna ecim çik me like Allah. E ke gjakun e ëmbël ti thot meme. Plasën xhelozat nga inati çuna. Plasën, ej. O çuna, plasën mindla. Ja, i shkatruam i vit xhelozat çuna, i çuam çmendin vlla. Po, po. Ej, po çuna, i çmenduam këta minjtë e kafeve andej që shkulin zhuka andej. I harbuan vlla. Ta që na njojnë andej, plasën, grazie amico, grazie. Fai un saluto. Grazie per tutto. Ej. Plasën minjë vlla nga inati, po, po qa bëhet vlla. Po s'le mi me ne çuna. S'le mi me ne vlla. Ne jemi njësha vlla. Këta mbeturinat minjë që na shaj neve, ikni mor barbona. Ik shkulli në i zhuk në i kallep, sa hajt dini ju. Ju që vini këtu që shani, tani për kot, ik mër pallosha, Taka Brendi, kemi Taka Brendi më të mirin, Shqipëritë thot, miu, ikare, se manja aquí signora, si po mangiare la sopa, sopa, ristorante, menù, tieni menù fisso, quanto costa il menù aquí? Perché io ho mangiato mucho, mi serve solo sopa. Esa es la sopa. Sopa de cosa è esta? Menudencia. Questa che sopa è? Menudencia. Però cos'è? Pesce, pescato? No. Patica de pollo. Pollo. Pollo desmenuzado. Io sono cansato del pollo aquí in Colombia. Me credi? En Colombia lo que tenemos es pollo. Sono cansato del sopa de pollo. En España venden espagueti. No, mi serve sopa, sto male, sopa. Sopa. Ok, proviamo sta sopa. Proviamo, signor. Proviamo quella sopa di... Grazie, signora. Sa bella. Respekte Mamula Flaç. Po çuna Taka Brendi më i miri i Shqipërisë sot për sot na. Fali të marrë që i vete kështu se s'po flas dot me vlla. Jam shumë i lodhur. Taka Brendi çuna i bëni gjithë follow më i miri, bëni follow gjithë çuna. Është njerësi. I bëni follow, bëni reklam. Taka Brendi çuna. Sa janë gangot vërtet serios, o çuna. Jo llafe Allah, kompani gjigande. Ka lezet Allah. Këto janë kompani gjigande që respektojnë njerëzit dhe flokët do t'i mbjell je gati të bësh king. Jo, do mbjelli dhe flok, thot Taka Brendi çuna. Do mbjelli dhe flok. Po çuna, do mbjelli dhe flok. Më fal që s'jam rruar sot të Taka se kam qenë për darkë Allah. Isha për darkë aty me dy buza mbrëm vlla, më shkatrohen. Me kupton vlla ti mos i bjerë me se sa hap me aty unë vlla, ti e mos hajde ko ti bjesh me vlla. Më shave mua nuk fus me vlla. Po thosha çuna. Taka Brendi, na fal Taka se mbrëm isha i zënë vlla. Taka Brend. Isha i zënë dhe nuk jam rruar dhe qepur vlla, të lutem. Po Taka, po video time e ke para ti e vlla. Ue, si s'ta gova ty, unë prit ta goj ty aty e vlla. Prit ta bëj një tag e vlla. Do t'i bëj një tag. Pa kam marru me të bë tag aty te video se të kam bërë gjithmonë, po te ajo më e bukura. Kjo është video gjigande e vlla. Po shkon 100.000 shikime e vlla. Jo do të bëj video nesër, unë do të bëj një nesër. Do bëj një super, do bëj video, dhe e di vetëm si ta bëj. Do bëj një video super për Takën. Do ta e di se unë më dalin të bukura video vlla. Vlla. Çfarë do që të ndjesh i lumtur? Sa dua unë të kam vllare? Unë dua që njerëzit Unë dua të bredh botën vlla, t'ikim Bolivi dhe Brazil. Edhe kaq flokët kaçurelca si Sabianit. Do mi bëj flokët kaçurelca si Sabianit. Po vlla, edhe flokët i dua kaçurel si Sherifa. Se atë ka marrë atë perden unë atë. Po lupo unë ku unë ti. Señora, per favor, aiuto, signora. Signora, mi dà un'acqua con gas, per favor. O çuna, Taka Brendi, numri i shtetit që kam bredhur në 70 shtete, a 65, a 70, se baj me mend. Pero cogí tú, ya lo desapareció, lo desaparece manejando. Shkruani. të gjithë kaçurrel, thot Daka çuna. Po na ndjek Daka brendi çuna. Do iki Brazil Daka do them po biletën dua biletën unë. Do të them unë ta gjej me çmim të lirë se nuk bën shumë 300-400 euro. Të marr masa këtu jo tani për 10 ditë la. Për 10 ditë unë do sistemohem fuqishëm unë. Do të shkruaj vlla. Për 10 ditë do bëhem gati se do kaloj vitin e ri në Brazil, në Rio de Janeiro. Kalof sa më bukur Daka, faleminderit shumë vlla. Daka brend çuna kaq nuk flas me unë. Mirupafshim vlla, kalof sa më bukur dhe faleminderit.